jam Jovan Shandro dhe jam një nxënës i klasës së 12 në Kolegjin Turgut Ozal në Durrës dhe si vjet kam fituar çmimin të dytë në Olimpiadën Kombëtare të Matematikës, si dhe jam pjesë e grupit të dytë që përfaqëson Shqipërinë në Olimpiadën Ballkanike të Matematikës. Falenderoj shumë prindërit e mi si dhe shkollën për mbështetjen që na ka dhënë.